Muaj gusht mund të cilësohet shumë mirë si muaj rallave në Shqipëri. Shtimi mjeteve në rrugë, si pasoj e kthimit e emigrantëve në vend, por dhe ardhja e vizitorëve shton kërkesat për më shumë shërbime në sportele. Institucionet në vendin tonë gati çdo vit gjenden të papregatitur me shtimin e kërkesave, gjë e cila krijon ralla pafund. Mërzi dhe stres tek qytetarët. Qyteti Durrësit, si qarku i dytë më i rëndësishëm pas Tiranës zyrtare për sa i përket popullsisë dhe zhvillimit, përjeton dhe ai situatë të njëjtë. Këtë vit, si pasojë e pandemisë së COVID-19, ku lëvizjet nuk janë shtuar njësoj si vitet e mëparshme, rallat nuk kanë munguar. Të gjithë jemi dëshmitar të asaj se çfarë përjetuan shqiptarët gjatë javës që shkoi në pikat kufitare të kapshticës dhe kakadhisë që na lidhin me Greqinë. Si rezultati kryerjes së testimeve për COVID-19, detyrim ky për të hyrë në shtetin grek, mijëra qytetarë kaluan ditë dhe net jashtë në ralla. Pranë zyrave të aplikimit për pasaporta biometrike dhe karta identiteti, çdo muaj gusht ka shtim të kërkesave dhe si rezultat nuk mungojnë rallat. Kontrolli teknik vjetor i mjeteve është stresi më i madh me të cilën përballen drejtuesit e mjeteve në vendin tonë. Dhe pse ky shërbim në Shqipëri, si shumë të tjerë të rëndësishëm, i është besuar një subjekti privat që mendohet se ofron shërbime më të mira, dhe aty nuk mungojnë rallat. Dhe pse është bërë propagandë pafund për pronotimin e mjeteve me anë të një numri telefoni të vendosur, shqetësimi vazhdueshëm i drejtuesve të mjeteve vazhdon të mbetet pritja, veç problemeve të tjera me të cilat shoqërohet ky proces. Dhe pse duhet të ishte për të gjithë një muaj më me pak ngarkesa për shkak edhe të temperaturave të larta, gushti është muaj që shkakton stres dhe ralla pafund në Durrës, si kudo tjetër në vend.